për gjithësi. Keni pa u xhallarët kur fillojnë me fol, nuk e shlejnë kollaj mikrofonin, për shalla do t'i bim shkurt me lejnë Allahut. Do zgjedhim fjalët që duan, edhe do themi inshallah më të dobishme për ty, dash Allahu xhaleshanu. Juve Zoti ju shpërbleft edhe një herë. Imam Allahut nderoft, mufti i Zotit shpërbleft për organizimin. Dhe është mirësi edhe është begati për Allahut që të jemi të gjithë bashkë disa momente të ndajmë në një shtëpi të Allahut xhaleshanu për të dëgjuar fjalën e Allahut dhe fjalën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Një ditë ka qenë një nga sahabët e profetit alaihi sallallahu alaihi wasallam e Budherri. Dhe si që ishte shkoj, mund mes pazarit, ka qenë tregu i Medines, dilqe nga xhamia, ishte tregu Medines. Edhe i thot, o njerëz, thot, akoma, thot, juve rini këtu, thot, duke bo pazare, duke bo shitblerje, ndërkoj që në xhami, thot, është duke u shpërnda trashgjimia e profetit alaihi sallallahu alaihi wasallam. Dhe në basi ishë ndru, jetë profetit alaihi sallallahu alaihi wasallam. Gjithu që ditëm, thanë pondajet, trashgjimia profetit, që kemë të morim në i gjohë? Që kemë gjithë e cilit marit diçka? Dhe kur shkojnë gjami, gjenë një me gjlis aty, një me gjlis aty, një me gjlis aty, njerëzit mësonin Kur'an, dikush mësote hadith, dikush mësote diçka nga feja, dikush u falë të botë e dhikër. Shkojnë gjithë, kush shkote i pari që të mërë të diçka nga trashgjimia profetit, ali sa mësonë. Dhe pastaj u kthyen prapë ke Budher, i thanë, e Budher, po ne nuk gjetëm gjë do kush për ndan. I thot profetët e Allahut, thot nuk kanë trashëguar thot mall sende, po kanë trashëguar dijen. Ajo që keni gjetë juve në xhami thot është trashëgimia e profetëve. Prandaj në këto momente si ky me xhlis, Zoti ju shpërbleft, shpërndahet trashëgimia e profetit alayhi salatu selam dhe është gjëja më me vlerë që mund të bëjë njeriu. Në jetën e vetë, domthonë në momentet më me vlerë që mund të kalojmë në shtëpinë e Allahut në një mezhlis si ky mezhlis. Duke qenë se para disa ditësh ka qenë edhe po themi ka hyrë muaji në cilin ka lindur Muhamedi alayhi salatu wassalam, profeti i Allahut. Nuk është se i dërguar me Allahut e ka festuar në erë ditëlindjen ose shokët e tij, po edhe me e harruar fare se kur ka lindur, nuk shkon ky muhabet. Pra, në këtë muaj që kemi hyrë është muaj Rebiul Awwal në cilin ka lindur profeti alayhi salatu wassalam. Dhe për gjërave më interesante ose për gjërave të cilat janë të vlefshme shumë në raport me profetin alayhi salatu wassalam është diçka që quhet salavati. Me rand salavat për dërguimin e Allahut, Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Njerëzit e dishëm, njerëzit e devotshëm, njerëzit që e duan Allahun edhe profetin, kur nuk i ndajnë salavatit për profetin alayhi salatu wassalam. Ata e panë si mundësi lidhje, si mundësi komunikimi me dërguimin e Allahut. Pse? Shi sa interesante është, thot profeti alayhi salatu wassalam, ai i cili më dërgon salavat mu, ai i cili më dërgon salavat mu, Allahu xhaleshanuhu thot ma mundson që unë t'ja kthej salavatin edhe selamin. Pra, sikur me qenë një komunikim me dërgumin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, paqja e Zotit qoftë me të. Madje prej vlerave të salavatit, të cilat i ka treguar profeti alaihi salatu wasallam, është se njerëzit të cilët mos tepërmi bien salavat në shpirt dhe në zemër për dërgumin e Allahut, do të jenë njerëzit më të afërt me profetin alayhi salatu wasalam ditën e gjykimit. Thot profeti alayhi salatu wasalam kur e kanë pyetur dërgumin e Allahut, kush do të jetë njeriu më i afërt me ty në ditën e gjykimit? Ka thënë njeriu më i afërt, edhe njeriu që do ta meritojë më së tepërmi shefatin tim, ndërmjetësimin tim ditën e gjykimit, do të jetë ai i cili më së shumti ka rënë salavat për mua. Pra, në momentin që je në xhami, bërë lutjet e tuja, bërë dhikrin e Allahut, është shumë mirë që të bësh salavat për profetin sallallahu alaihi wasallam. Momentin që je në punë, momentin që je duke ecë, duke shku me kryi i nevojë ose i punë tënde. Momentin që je duke nejtë në shtëpi, momentin që je duke u çlodh, Allahumma salli ala sayidina Muhammad, ose Allahumma salli ala Muhammad, ose Allahumma salli ala Allahumma barik që janë salavatet ibrahimie që janë gjata që ne i bëjmë edhe namaz çdo namaz.